Rreth 20 banorë të lagjes Misto Mame në kreqytet kanë kërcënuar se do të hidhen nga ky pallat që shihni në ekran, pasi në këtë objekt ndodhen shtëpitë tyre që duhet ishin të përfunduara, por pronari I firmës, or mars 2000, Albert Kushe, I ka mashtruar dhe ende sot ata janë pa shtëpi. Kërkojmë punime të vazhdojë dhe Tiranë ka një vit e ca e 4 muaj që s'na ka dhënë qira. Kush është pronari I kësaj firmës or mars 2000? Albert Kushe. Dhe çfarë ju ka deklaruar ai? Ka deklaruar as vjen na takon, as na bën çfarë. Paguar 30.000 euro ja kam dhënë të tarë lekë në dorë. Nuk kam as një muaj qira. Kur do të më bën me shtëpi muaj? Kur të vdes? Kemi lën rrap në Greqi atje tallin kështje. Bërt kushi me njerëzit. Kërcënimi I banorëve përsëritet pas 3 muajve, pasi në nëntor të 2014-s u krijua po e njëjta situatë dhe me negocimin e policisë u arrit që nga pronari t'i paguheshin 2 muaj qira. Objekti që shihni në pamje është në ndërtim nga firma or mars 2000, por që prej 2009-s kur është dhënë dhe leja e ndërtimit, e tashmë pas 6 vitesh, objekti ende nuk ka përfunduar.